Pacjent, problemy z tą i A i do ljoga daje. Iš kalci, A da jeli sot para gjukatë dhe përbërë i skikës. Më një kërkes kam si kërëtari bashkisë të zjedhë. Jo dhe jetë gjithë që pasi zjedhë kërëtari bashkisë, dhe ndi në shkonë edhe në konë që mërë. Kam i thire për gjukatë të përbërën e kërëtë. Pasi policia kërëtë gjithë ata që kanë bërë. Se sa e ashpër bëhet policia, nuk ka bëjmë e qytetarë të thjeshtë, dhe ju kini dëgju edhe përgjimet e fundit, kemi një institucionalizim të krimit, pra krimi ka marrë në kontrol të shtetit, dhe ne detyrimisht, si kërëta bashkishë, edhe si gjithë popë, edhe si të thjeshtë, jemi të detyruar të mbrojmë shtetë, të mbrojmë të drejta tona, të mbrojmë të drejta të qytetarë, partia demokratike është shumicë në krimit, është shumicë në të gjithë Shqipërinë, i bëj thirrje të gjitha ambasadave të shikojnë, sepse kemi një thyrje drastike të të drejtave të pushtetit vendror. Deklarata e fundit e ministrit Zotit Leshi për shkrimin e policisë bashkiake është një deklaratë e papërgjeshme, pas më pas kuptimit që pushteti vendror vetëm në sistemet komuniste ka qenë në emrin. Ne përshkojmë drejt emrimit të kryetarëve bashkive në datë 30 qershor, por këtë kërë zhërë të sidjeve, të gjithë se të zbatojt ligji, të zbatojt dekreti për sidjeve, se që dhejme datë 8 të gjarë, dhejme datë 8 qershor, ne kemi qenë bashkëpunuës, kryetarë i bashkisë kërë që kanë dhjeve rrëth 1200 euro, pas datës 8 qershor, duhet se zbën një vendimi gjukatë kushtetuse, për ata që mendoj që gjukatë kushtetuse duhet shprehet, pas palishmëris, kanë shumë gabit, Unë bëj thirrje të gjithë qytetarëve të mos bien prej për rutinë, tashmë Partia Demokratike jo vetëm në Kukës në 2015 gjatë kësaj kohe, por në gjithë Shqipëri është shumicë, është një parti e shpresës. Unë bëj thirrje edhe kryeministit Rama me ligjet e fundit, më mirë nxjerr një mend veçantë dhe ndaloj të gjitha protestat, ndaloj të gjitha aktivitetet politike dhe do ishte më e ndeshme se sa merresh me lojra të tjera. Tashmë që kanë ikur rreth 500.000 shqiptarë rreth 10.000 ose 12.000 funksion, është e pa kuptushme që kryeministri Relli thotë që jo nuk do lëvizni për BE, jo nuk do lëvizni për BE. Duhet urgentisht të rreqe qeverisë, krimi një qeverie transitore, shkuarja drejt zgjedhjeve të qeta, shkuarja drejt zgjedhjeve demokratike, shkuarja drejt zgjedhjeve ku nuk përdor krimi organizuar, ku kriminelet nuk urdhërojnë ministrat, kryeministrin dhe kryeministrat administrasion.